paktën COVID-fundit që edhe nga konferenca e Vienës, edhe nga disa konferenca tjera, ne kemi qenë vendi që ka marrë një shumë qesharake financimit projektesh krahasuar me fqinjet. S'kemi pas projekte. S'ka rëndësi. Edhe mos edhe më duke mos pas projekte tregon që s'ke fuqi. A shkon me durën xhep? S'ke kapacitet, pra. Ne jemi. Në nuk janë këta, ne jemi. Kto aftësi kemi. Në radhë dytë çështja është politike, duke dëgjuar gjithë entuziazmin që ka përfshirë dhe duke dëgjuar dhe projektet e Gerit, tu të krijohet përshtypja që kemi të bëjmë një plan Marshall. Ashtu. Të Bashkuarat e Amerikës në Ballkan. Është fiks ashtu. Tashti un jam çik skeptik te kjo pjesë, pse të Bashkuarat e Amerikës paktën to 30 vjet janë vendi që ka investuar më pak. S'po flas për donacione, po dhe për investime më pak në Shqipëri. Në Ballkan po ashtu. Më pak krahasuar me çdo vend tjetër. Flasim me vendet e BE-s, flasim me Gjermaninë, sigurisht ligjore, më buras trega sigurisht. Ka rëndësi, nuk po ja vë fajin Amerikës. Unë po them që konkretisht Amerika ka bërë politikë në vendet si ne, jam shumë dakord me atë që tha Ilir, pra me qasje NATO, për të garantuar sigurinë e tjerë tjerë, nga pikpame financiare, Amerikanët, qovë dhe institucionet financiare Amerikanë, rratë partë shikojnë rentabilitetin. Nuk është Amerika vënd që bënd donacione. Amerika është vënd që në qovë se edhe një, duhet të marim brapa tre. Nuk, asë kësaj radhe nuk as Bekteri, nuk është as Bekteri, nuk është investim Amerikanë. Bekteri është investim i shqiptarve, është bërë me paratë e bugjetit të shqiptarve. Mbaj mend entuziazmin që i përfshiu shqiptarët fillim të 90-s, 91-shën kur mbriti sekretari i shtetit James Baker, vizitën e parë. Mund të kenë qenë ja 150 mijë njerëz në shesh dhe u krijua bindja totale ndër shqiptarët që tashi hallet tona morën fund. Amerika ka situatë tjetër atë. Amerika ktheu syt nga Shqipëria, vendi i fundit komunist, që ran muret, tashi na futin axhendën e vet Washingtoni, tashi ne vetëm duhet bëjmë kërkesa se parët do vinë. Dhe më sa më mund ndima më e madhe ishte nja 300 kuintalat, nuk e mbajnë 300 ton pambuk. Që dhe ato mbetën portën e Pireu dhe nuk u të roqën kurse, nuk i hynte njeriu në pusën e s'kishin fabrika ku ta përpunonim këtë pambuk që dërgoj fuqia e madhe e botës. Kështu që në këtë e shofë më tepër si një përpjekje të administratës Trumpit për të pat një marveshje Kosovë-Serbi, bie dakord që në terma politikë kjo ishte e pa mundur, sepse parët janë skajshmërisht kundërta, e vetja mundësishe për të folë për ekonominë. Ne mbaj mësëm se si u trumbetua marveshja e koridorit aerora, po e kompanisë low cost Luftantës, si do fluturonte mbi qiellin e Prishtinës drejt Beogradit. Pra këto nuk janë... Nuk është shpejt ashtu kjo. Këto nuk mund të përkthejnë gjithë entuziazëm që ka përfshirë. Duhet jemi me këmë tokë. Sepse mendoj që mbas zgjedhjeve në Amerikë, gjithçka mund të vjetë pikpyetje. Trumpi i cili e di që këtu... Pavarësisht nëse fiton Trump dhe ose nuk fiton. Pavarësisht nëse fiton Trump ose nuk fiton. Pikpyetje. Sepse nuk ju e pat, do me thënë që Trumpi foli për vrasje masive që shqiptarët e serut bëjmë njëri tjetrin. Po mirë, e fjalim elektoral. Po pra, po fjalim elektoral, po që na drejtohet ne. Të është imagjino se sa mund të jesh qendër vëmendjes të presidentit Trump. Ai dhe atë që ka lexuar nuk e mban mend as nuk e di se çfarë ka lexuar. Pa ju po thoni se mund të jetë fare e tëra për efekt elektoral që mund flakë tutje me njerë pas zedhe? Jam dyshus shumë i madh që një projekt i tillë me këto përmasa që ne përfytyrojmë, do ketë follow-up në basë të zgjedhjeve. Po të ishte këshu, nuk sillin bankat këtu edhe bankjera, burë. Dakor, po dakor, këtu kanë ardhë shumë njerës. Shaka mund të nërë dhe këtu është një rast historik, kanë ardhë banka, të japim rëndësin historike. Ne gjithë shka e kemi qytë historike. Humore mund bëjmë sa të duan, po kërë nuk është rast për humorë. Vizit e George Bushit e kemi qytë historike. Të shere parë në bas 30. Vizit e Clintonit e kemi qytë historike. E Bushit ka qytë historike. Po pra po, gjitha këto janë historike, por, thash dhe njerë, mbështetje Amerikane, ndaj shqiptarve është mbështetje qartë politike dhe ne jemi rreshtuar atje ku duhet, ekonomikisht... Edhe investimet dhe këto plane, a mund të jetë... Këto duhet marrë me rezerva. Për efekt politikë, të arritur të politika. Mund të jetë. Ashtu dhe prezentohen. Jo nuk të përmasë. Ne po flasim për e kurudha, po flasim për portet.